Dhe ja kur rikthehemi sërish miq të dashur, tashmë jemi pozicionuar këtu në këtë këndin e dashur timen, por edhe tuaj mbesoj, ku do të gatuajmë gjëra shumë të mira me Xhimin. Sot do të na gatuaj ëmbëlsirën që në këto vitet e fundit është goxha e preferuar, cheesecake-u apo jo? Kështu që kemi edhe variantin të kripur se zot na lë pa ngrënë Xhimi. Ka menduar të realizoj edhe një supë? Me një supë me kos. Aha. Është pjata tradicionale turke. Dhe disa pite për shoqëruese të supës me pak djath. Gjëra shumë të mira do të na gatuaj dhe për këtë do të na vinë në ndihmë produktet e Zepa Natural. Siç e shikoni, unë nuk jam vetëm, jam këtu edhe me Sportën e Shëndetit, ku sot do të kemi disa nga produktet më të mira dhe cilësore, të cilat ne do t'i përdorim në kuzhinën tonë, por besoj duhet jenë edhe pjesë e kuzhinave tuaja. Kemi gjalpin që do t'na duhet, apo jo? Po, të vazhdojmë me gjalpin, marim në këtë rast në duhet gjalp lope. Se kemi dhe gjalp 10, një cilësie maksimale, pra ne kemi gjithë shka në këtë Sportën tonë të Shëndetit, por sigurisht edhe Xhimi do të nisë me njerë nga puna. Ndërko, unë për gjithë mishtan duaj që të sjenë në vëmëndje pyetjen e ditës së sotme, cili është minerali kryesor që përmban qumshti. Nisni me njerë të në dërgoni mesajët tuaja, mi shtë dashur në 566-66 dhe 55099 për të fituar këtë super dhuratë si çdo ditë tjetër nga Atom Computers, bëhet fjalë për një pajisje cila nëpërmjet wirelessit ju bën të mundur të komunikoni, të flisni dhe të jeni aktiv. Kështu që duhet të dërgoni përgjigjet tuaja të sakta që nga ky moment e deri në vazhdim. Ndërkohë Xhimi ka filluar me shpejtësinë e tij të erës, sepse ka marrë përsipër 3 receta të gatuaj. Kështu që është mirë të nisemi njëherë nga puna. Për kremin e supës, do na duan 2 lugë miell. Po. 2 lugë miell dhe 250 ml kos lope. Ja ta japun kosin, mos u mundoti të vish vetë kosi. Ja, kjo është kosi premium, është fantastik, është shumë e mirë. Duhet provuar, unë e kam provuar edhe konsumoj shpesh. Me gjitha të, ju do të thoni ku mund t'i gjeni produktet e Zepa Natural. Sigurisht është, janë dy dyqanet e pozicionuara. Njërën mund t'a gjeni Zepa Shop të rruga Beqir Luka dhe Zepa Premium Shop, që mund t'a gjeni pranë stadiumi Dinamo, por ka edhe një alternativë për ju që jeni pak për tacë. Edhe do t'ju vinë gjëra të kdera e shtëpisë. Sigurisht është edhe varianti në përmjet blerjes online në www.zepanatural.al dhe me një biciklet ekologjike, mund t'ju t'ingulloj të çuditshëm, por kështu ka menduar Zepa ta sjell transportin e produkteve të saj të shëndetit, mund të vinë në shtëpit tuaja, por sigurisht mund t'a gjeni edhe në të gjitha supermarketet e mëdha që ndodhen në të gjithë Shqipërinë. Kështu që kudo mund të gjeni Zepa, mjafton që ju të bëni zgjedhjen e dukur. Ndërkohë kemi nisur me një supës. Kemi hedhur kosin, një kokërves, disa lugë dhe 2 lugë miell dhe 200 ml kosë lope. Dhe kosin më të mirë, mos e harroni këtë, sepse duhet edhe për zgjedhja produkteve cilësore, besoj Xhimi, apo jo? Që një recetë të dalë ashtu si që duhet. Cilësia është e para, në qofë se nuk e kemi, atë s'na del... Në zgjedhëm të lopës në fakt, por kemi edhe variantin tjetër, me shishën e qelqit, që është pikërisht kosi i dhisë, dhe naturisht vjen ndoshta në një format pak më të lëngshëm, por ne dimë që të gjitha produktet e ris kanë maksimumin e vlerave. Për supën me kos, kemi zero rizin e më përpara për shkak se do pak të zi, edhe kemi zero përpara. Ndërkohë do shtojmë edhe kremin. Sa u riz ke zirë? 4 lukë riz, 4 lukë gjelle. 4 lukë gjelle o riz. Po, dhe kremin do t'ja shtojmë tani në ujë të vluar, apo jo? Po. Ndërkohë që kemi edhe gjalpin gati që kemi shkrirë për cheesecake-un, bashkojmë me biskotën. Se supa është një gjë e shpejtë, apo jo? Po, po. Do të të ndihmoj me biskotat, ndoshta të vazhduar ti me supën, duhet ta përzijmë? Po, me një lugë dhollë, përzijesh. Se duhet që... Po, po këtu shtojmë pak kripë. Tek supa. Ndërkohë nuk është se duhet, apo jo, shumë gjalpë thjesht për ta karamelizuar pak? Sa të vendosim në frigorifer që të pikset gjalpi dhe të rria shtresa poshtë mos ta shkudet. Dhe kjo është nga të veçantat e cheesecake-ut. Në fakt, është mjaftueshëm, besoj? Ta vendosë në frigorifer? Që tani, apo jo? Apo në momenti kur të ta vendosim në forma? Ok. Pasaj të ta vendosim në frigorifer. A, ok, mendova se të duhet tani. Atë e vazhdojmë me supën këtu. I edhe pak nga pak kremi që kryuam nga veza, kosi dhe mjeli. Pra duke e hedhur edhe duke e përzirë. Po, se mona trashtet e ngellin e të kokrizë, pasaj janë pak e nëshme. Pra është një supë shumë e thjesht, thjesht duhet të menduar këj bashkimi këtyre ingredienteve, tjeti duhuri, mjell, ves, kos, lopez jodhëm në nga Zepa, dhe
do t'i bëjt një supë kremoze. Po, të vazhdej supën e lëm të zjej për dykut e 8 minuta, 9 minuta. E kemi të ndezur. Sa dhe vezës t'i ngordin gjithë të mikrobet e veta. Do të ullim pak nëzetësin? Ja, të ndimoj. Vazhdo nga puna t'i këtu, po të ndimoj. Një nëzetësi të mes me gjimin? Po. U bëm i njerë kremoza, jo. A do të razuar pak tani? Ja. Po. Po mere mund me këto punë. Dhe të të ndimoj pak. Se kështu është kur do të mbash tre kunguj në një sjetull, thuet në të tjela raste. Por, siguri Gjimi i preferon shumë më bëllësirat, janë pasionit i mëj madhë, kështu që kurse si nuk mund të nga gatuan të vetëm supën dhe pitet, por do të nësilët edhe një mbëllësir shumë të shishme, si kurse është cheesecake-u. Po. Ky është një nga variantet e cheesecake-ut, apo Gjimi, se është edhe i varianti që bëhet në formë keku, duhet alëm në frigorifer të mpikë setë? Po, është cheesecake i pjekur që e pjekim. Po, unë kam zjedhur këta, është me shpejt, me i thjesh për të bëhet, nuk ka shumë teknika. Unë do të vazhdoj të apërzije këtë supa? Duhet që të mos... Dikut edhe një minut, dy minut atjera. E pra, kërkon, do më thënë, procesin e përzirë se kërkon pa tjetër. Se trashet e veza dhe ngellin fund pas edhe nuk... Do nga duhet sërish gjallë, ta shkrim dhe pak? Pa, duhet dhe pak për cheesecake-un. Dërkohë, për cheesecake-un do të nga duhet edhe krem djathi, apo jo? Kjo është një nga karakteristikat, përgjësisht? Po, është baza, 90% raseve përdorim. Tanë të duhet soba? Po. Ja, të ndezë në plitë kënë tjetër. I do të gjitha plitë katë në aksion, Gjimi. Po. Ja. Vendose këtu. Ndërko, këtu qëfar kemi? Që shke kuqe? Panxarë nuk është njerë. Po, bëm për para një salës boronice. Dhe presta e zjem dhe ta kemi për cheesecake-un për shqyruse. Pra ke zjedhur ta bësh me boronice, se mund të bëhet edhe me variantit të tjera? Po, ka shumë variante, mund të bësh... Me qëra do loj fruti, me... Unë zhjitha boronitës janë... Me të fresa, me të shishme. Përmendimin tim. Edhe janë pak të afta. Po, se cheesecake-u dhe kremi janë pak... E shika e ambël, këshu dhe... E rrugullojnë pak atë shien, të stabilizojnë. Ndërkohë që i duhet jetë shumë i shpejt, Gjimi. Me gjitha të kur... I ka të gjitha produktet kështu për para syve, unë besoj që e ka edhe më të thjesht edhe më komode për të gatuar, ashtu si kurse kam unë shportën e shëndetit këtu pranë meje, ku kam një sërë produktesh, në fakt nësot zgjodhëm të gatuar me kostin e lopës, me gjalpin e lopës, por sigurisht kemi djathin e dhisë, është një nga produktet fantastike në fakt, që ofrojt nga Zepa, dhe duat përmënd faktin që në Shqipëri zakonisht kompanit që sjellin produktet e Bilmetit, Shqiptare nuk është se nga sjellin në tre kos frutash, ndërko me Zepa ndonë ndryshe. Kemi kos frutash, me që se janë të preferuar atë e mija, prandaj po i përmënd. Kemi kos frutash me shumë shije, me lule shtrydhe, me fruta pylli, me pjesh, pra në të gjitha variantet, i ka sjellur Zepa me shijen më të mirë, edhe një produkt që për fëmijët tuaj, por edhe për të rriturit unë besoj duhet të jetë zgjedhje e parë, se është premium, jo më kotë. Është shkruar dhe qka është rëndësishme për të përmëndur edhe lëngjet wow, të cilat janë 100% me lëngë frutash, me 0% sheqer të shtuar, qka e bën shumë të shëndetshme, dhe 0% konservant, mund ju t'ingëlloj çuditshëm, por në fakt është menduar që edhe ky produkt të vi nga një kompani shqiptare, nga një fabrik prestigjozit, të cilën ju do të keni mundësin dhe fatin, si kurse pata unë dhe Florit, të shini nga afer, të gjithë rukëtimi që bëjnë këto produkte, që nga to analizat e para ku pranohet qumshti, që është edhe lënda bazë, e deri në daljen e produktit final nuk e keni idenë sa analiza bëjë në fabrikën e Zepës. Do me thënë, një produkt kalon të një kohë shumë të gjatë, por duhet përmënd edhe produkte Tetra Pak, të cilat ndryshen nga produktet e fresta, të cilat kërkojnë të konsumohen në një kohë disi më të shkurtër, jam produktet e sigurta me Tetra Pak, që këtu kemi një emër të garancis, që për një kohë të gjatë mund t'imbani në shtëpi tuaj dhe cilësia është e pa diskutueshme, ajo më e mira e mundshme. Nëse keni të gjithë shportën e shëndetit, do të bëni zgjedhjen më të mirë, më besoni. Ndërkohë, Gjimi, qëfar ke bërë me cheesecake-u, se të mora pa kohë, po të lash edhe kohë që të veprosh kështu shpejt, si arë në plan. Atere vendesim biskotën të mpikë, se të pak në frigorifer për dikute 2-3 minuta. Vetëm biskotën? Po, biskotën me gjalpë. Me gjalpin, po, që bëm para praktisht. Do merim me cheesecake-u, tani të përmbushen, pjesën e sipërme. Dhe pjesën tjetër, pra? Po, do edhim krem djathi. Ja, ku e kemi krem në djathit.
është Open Day krem djathi. Ja, ku e keni. Nëse do një krem djathi 100% kështu shqiptare dhe të shishëm, do ta përdorim për cheesecake-un. Po. E kemi hedhur të gjithë masën, apo jo? Që është këtu? Plot 200 gram, pra, krem djathi, për të bërë këtë cheesecake-u. Shtoj masat. Do t'i përzije. Supën e kemi gati? Edhe 2 minuta, do sa të kryoj masën. Ndërko, sobën e ke fikur? Po. Po, nuk ke nevoj për ta kesh zjarin. Duhet mas 2 minutash. Qëfar të duhet? Më thuaj mua të të ndimoj. Mos e bëjt gjitha vetë që ke zakon. Vetëm andis pak sobën. Atëherë. Sobën e supës do? Pjesën e supës apo? Një plit tjetër. 24 vatrat minimum. Edhe pjesën lartë. Okej. Do të ndezë dhe këtë tjetërën? Po. Okej. Qëtu që? Bëjmë shumë veprime një kohësish, mi shtë dashur, sepse edhe minutat kur jemi në televizion fluturojnë, në mënyrë të pakuptueshme, kështu që kemi dhe 13 minuta ko. Si të duket e mjaftueshme? Shumë mirë. Më pëlqen, është optimist gjithë kohë, Gjimi, që mund t'ja dalim banë sukses shumë. Deri në fund, ndërkohë mish, vazhdo ndërgoni mesazhet tuaj, tekse jeni duke ndjekur recetat tona, dhe sugjerimet që po ju japim për ditën e sotme, mund të dërgoni edhe përgjigjet tuaja të sakta në lidhje me pyetjen tonë cili është minerali kryesor që përmban qumshti. Në 5-6-6-6-6, ju që shkruani nga Shqipëria dhe 5-5-0-9-9 për gjithë miqtanë që na ndjekin nga Kosova dhe duan të na sjellin përgjigjet e tyre të sakta. Dhurata si çdo ditë tjetër është nga Aton Computers, një tjetër pajisje me shumë vlerë që u ndihmon të komunikoni, një speaker me wireless. Kështu që, pse jo, ta keni, do t'ju bënte vërtet shumë punë dhe do t'ju luajtë të sonë të komunikimin me njerëzit tuaj të dashur. Atëherë, jemi tek procesi i përzierjes, që kërkon pak forë, se shohë që nga mënyra... Dhe vidhe panas edhe djadhi ishte në mënyrë, ishte impiksu, do të marrin masën njëra tjetërës. Që duhet të unifikohen, të gjitha me njëra tjetërë në këtë rast. Ndërkohë, nëse unë kam mundësi të ndimoj, më thuaj për diçka, mos më kurse. Ti shtojmë pak lëng portokalli. Po. Pak fare. Kjo për arom, apo jo? Edhe për arom dhe për përshije. Ndërkohë që në fundu ti grim dhe pak lëkur portokalli lartë, si për dekor edhe për atë aromën e vetë që ka lëkura. Pra, në rrasë në kret, tek që s'ki ku bëjmë kombinimin e shijes e portokallit, apo jo dhe të boronicës? Po. Êshtë një kombinim që shkon, thua. Në të... Pa tjetër, ma jep mua këtë punë. Ja. Pra do të vazhëm të apërzije. Pas ka punë se mua më duke që mërë kjo kremi bëjë për njerë, më regjimi. Po ndoj që punë. Do pak, të bëm pak palestër në këtë rast. Kërkom për të skrau. Por në mund të kishim bërë edhe me kështu. Me mikserin tonë. Ndikoj që të shkrim pak gjalp, na duhet për supën. Mere përdore të gjithë gjalp. Do t'a provosh një gjalpin e dhis? Po, po. Apo do vazhdosh me t'lopës? Përdorim dhe dhis, ka problem, po të kjo receta më shumë lidhet gjalpi lopës. Okej, në regull, tjedi. Se a i dhis pasaj nuk është një gjalp do si do, a? Po. është një gjalp që sigurisht... Së mësë ku bëhet gjalp për fëmijët, për shëmbu. E di këto punë mjaft mirë, në atëreja duan që të marri një produkt me shumë cilësi dhe me shumë vlera dhe për shumë produktet e dhisë dhjet që janë të një cilësie shumë të mirë. Kush është gati? Pana. A, okej. Qështë? E krymë dhe këto punë, ja. Ta japa të afer. Dhe unë jam e bindur që do të mundja dalim e sukses të realizojmë të treja recetat. Pra, shiojmë një pjatë supë, por në hapur oreksin, për pas një pite për të shijuar me djath, apo jo? Po, po. Kemi djathin e dhis me të cilin do të shijojmë, nga zepa, por sigurisht edhe në fund një cheesecake do të ishte zjedhja perfekte. Nuk ndodhë shpesh në fakt që ne të gatuajmë tre receta një herësh, por kur është Gjimi në studio, ke pasur shumë punë këto kohë, Gjimi? Tek punat? Tek punat, tek punat, them. Po, restoranti ka është punë
Gjithkohë. Që do të impenjohesh vetëm aty u ti. Dhe ti vazhdon një impenjuar jo vetëm në pasticëri, se ti pasticëri ke më duket mua më tepër qef. Aty jam më shumë e pëlqej më shumë. Ndërkohë që po mbushin kupat e cheesecake-ut, është cheesecake-u mos harroni. Atë cheesecake-un e vendosim pikset për diku te 5 minuta. Pra ky ftohti këtë mundim ka, që një herë 2 minuta biskotë, një herë 5 minuta kremën, ë? Po, të kap çdo ka procesin e vet. Pa të më pjekje, ditë ta gatuash mirë? Po, ditë ta gatuaj mirë edhe ti. Po kjo është më thjesht për të bërë dhe mendova cilë këtë sot. Jo, thjesht po të pyes unë që. Po, po, normal që ti të bëj. Atëherë. Vazhdojmë. Vazhdojmë me procesin tjetër kësa herë. Po. Supën në kemi gati. Qëfar do t'jedhim? Sho që ke shkryr gjalfi dhe për jelë në energji? Po. Dhe të në energji u ka njerë karakteristika. Po, dhe supat përgjësi lidhët shumë. Dhe shtojmë të kë supa. E cila tashmësh me temperaturën? Supën e kemi gati. E kemi gati. Na duhet një tas për ta servirur besa? Atëherë unë tani po vazhdoj me pitet. Ta hedhim këtu supën? Po. Që? Ti vazhdo ndërko, unë po mbush supën në mënyrë që... Po, më të da marë që më të të nasi. Ka? Da, brumin e piteve këtu. Okej. Brumin e piteve ka bërë gati. Po, për se do pak të vi brumi, me sot buke, atyre ti themi dhe masat, një lukë kafje sot buke, 200 gram kos, një lukë kafje kurkum, një lukë kafje krip, dhe... Dhe e ke lënë që të vi, apo jo? E ka lënë të vi, dykut e 35 minuta, 20 minuta. Pra kërkom pak ko, apo jo? Po. Ja vëk shumë, dy fije majdanos, të abim pak më të bukur? Je dakor ti, Gjimi, supës? Po. Dhe shumë pakat në gjyren. Ja, edhe duke që një pjatë me lezeqme, edhe pse duke bëra ishë bukur, se duhet të dora e shefave të guzhinës. Shiko, si bërë e këto ti? Se kisha mondi, unë po mere shumë me supën. Jeshtë i hapëm, s'ka ndë një gjyre. Edhe i bëmë që një radhësht vegjil. Edhe përsi janë dekorative më shumë, që gjurës e të supës. Ta vendosim këtu, sepse ndoshta e kemi pak më të fort këtë pitkën, dhe ti e kemi më afer. Të mërëm me pak në dekorin e pjatës cheesecake-ut. Shumë rëmujnë a bërë, Gjimi, gjithë të gjërë atani. Do lash gjithë këto e në këtë ikës. E kam të të keqë. Jo ti në fakt, po nuk... Shiko si u bën pitet. Si petula, si pita, një gjë mesme, mos ga pohe? Aty është si pitet që në menin mamat në shpi. Dhe përën këto recetën të kam shtuar mamaja të pitave të? Mamaja më kam shtuar tradicionali, unë i kam shtuar kurkumin, i kam shtuar susamin. Këto gjërat moderne, apo ja? Ndërko të duhet një pjatë për ti vendosur pitet? Po, një pjatë e vogël. Një pjatë e vogël, ja. Por dhe ro? Po, edhe këta fëshim për pjatër. Dhe shoj që duhet në vajt të nxet, apo jo, t'i skuqin? Vajt duhet jetë 165 gradë, se po t'i pjeki me vajt të skuqin me vajt më të lartë, ato të digjen nga jashtë, e brenda në gjerin si që janë... Edhe janë gjalla, pasaj nuk është janë. E kuptoj. Këto t'i jedhi me një këshu. Mirë, me qëtësi, kemi dhe 6 minuta ko, kështu që... Masë me aftushme. Më duke do të kemi kohë dhe për t'i shijuar, përveç se për t'i gatuar në të njëtën kohë. Ndërkohë, unë do atë kujtoj për gjithë ju mish Sportën e Shëndetit nga Zepa Natural, që sot është bashkuar me ne në kuzhinën tonë për t'i dhe një tjetër shije dhe një tjetër cilësi gatimeve tona. Për t'i gjithë ju që ndoshta pyesni me vetën tuaj ku mund t'i gjejmë këto super produkte, unë ju them që keni disa variante. Është dyqani Zepa Shop që ndodhet tek rruga Beqir Luka, më pas Zepa Premium Shop tek stadiumi Dinamo. Dhe është edhe alternativa tjetërë që mund t'i bleni online. Po, Zepa ka menduar edhe këtë gjë nëse nuk keni një dyqan afër ku ju sjell këto produkte në www.zepanatural.al. Atëherë tek Zepa do marrim edhe djathin e dhis. Që është një nga të preferuarit. Unë dhe Flori u çmendëm kur ishim në fabrikë dhe provuan të gjitha këto produkte. Djathi ishte një super produkt. Jo se janë të tjerat më pak, po djathi pak është unë.
duhet jeti mirë djathi, po nuk qej mirë, nuk qion si gjithë, të gjitha, mos përha me petula. Të gjitha të qësi qumë shi dhije si ti janë më të mirë nga tjera, se ka më pak përqindin dyre, si ashtu dhe djathi. Që? Kemi bërë zjedhe më të mirë edhe ne, apo jo? Po, po. Ka lecuan punën sot, që zjodhën produktet e Zepës. Normal. Cilësia është e para. Ja, pra. Të jedhim pak vaj ulliri lartë. Pire. Edhe pak vaj ulliri. Këtë do t'ishte për shumbull kjo pjata që ti po bënd tani, do t'ishte një mëngjes ideal. Po, i shpejt, i thjesht, s'ta shumë ko. Ja, ku e kemi. Në angelu vetëm për cheesecake-un. Për cheesecake-un, ja, po i vendosë këtu. Ko, kemi edhe ëmbëlsirën. Pra, thashun, do ne apë gjimi mëngjesin, petullat me djath, pitet me djath, si që ona i, kemi një sup të shishme, tradicionale, turke, por që e realizuar me produkte që ne gjimi aftlet edhe në Shqipëri, dhe pastaj, qëfar të duat, sa, mosu mundo. Ti është një thikë për të eqin të pjesën asore. Dakord. Pra, për të realizuar si që duhet, ja, e vendosim këtu. Dhe me qënëse jemi tek bylmeti, duat të kujtojmë që pas pak do t'jemi edhe në një biset tjetër të rëndësishme me mikeshën tonë nutricionista Nanila Kaleshe, cila do t'jetë tu për t'afolur pak në fakt me në lidhje me qumshtin e dhis. Por jo vetëm për qumshtin, sepse ne dim që ai është burim edhe i krijimit të shumë produkteve të tjera, sidomos ku bëhet fjalë për fabrikën Zepa Natural, edhe do të mundohemi të kuptojmë edhe një herë pse është e rëndësishme të përzihet produktet e dhis. Dhe cilat janë vlerat që përfitojmë në rastin konkret. Kështu që mos u largoni, sot kemi vetëm sugjerime deri në fund. Ndërkohë që vazhdoni të dërgoni edhe përgjigjet tuaja, sepse ju e dini që vjen një moment edhe përfundon, po themi koha ku ju do të dërgoni mesazhet, cili është minerali kryesor që përmban qumshti, e keni gjatë gjithkohës numrat të afishuar poshtë ekranit. Dhe ndërkohë kemi gati edhe cheesecake-u, i cili është totalisht drejt përfundimit. Ne në fakt kemi përfunduar edhe me kohën tonë. Mund ta përfundojmë gjimi pas pak edhe ta shpërndajmë kështu në rrjetet sociale? Po, po. Apo e kishe me merak ta përfundoje kështu? Edhe pse në fakt kam përshtypjen që kërkon një kohë edhe më të gjatë për ta lënë në frigorifer. Po, po, do kohën, po për shkak të kohës, zakonisht në kushte normale sa për sa kohë e lëm cheesecake-un në frigorifer që të mpikset siç duhet? 20 minuta, 1 orë. E kuptoj. Mirë, faleminderit Xhimi. Të lumshin duart. Vendosja ato, ne do t'i bëjmë një foto shumë të bukur dhe do t'mund ta shihni edhe në shtëpinë tonë në Facebook edhe Instagram. Ndërkohë ne shkojmë pak në publicitet dhe rikthehemi sërish me Anila Kalleshe.